Qeveria greke premton angazhimin e saj për zgjidhjen ligjore të çështjes për vrasjen e të riut shqiptar Vullnet Bytyçi dhe zbatimin me reptësi të ligjit për dënimin e autorit. Kështu deklaroi ministra jonë e integrimit Ermelinda Meksi pas kthimit nga vizita dhe takimet që pati me përfaqësues qeveritar dhe autoritetet të tjera në Greqi. Konkretisht sot, nëpërmjet autoriteteve më të larta të Ministrisë Jashtme, ish njoftuar ambasadës tonë në Athinë, Savion. Sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Rendit ka raportuar në Ministrinë e Jashtme për t'i bërë me dije autoriteteve të larta shqiptare që policit që realizoi incidentin, vrasjen, të ti paraqitet akuza për vrasje me paramendim dhe t'i kërkohet fuqimisht organeve të drejtësisë të shpien deri në fundënimin. Autoritetet e larta greke, që në fillim të takimeve, shprehën keqardhjen për ngjarjen e ditëve të fundit në kufirin shqiptaro-grek, me pasoj humbjen e jetës së të riut Vullnet Bytyçi. Zoti Papandreu shprehu gjithashtu ngushëllimet në emër të qeverisë greke për familjen e të ndjerit dhe në të njëjtën kohë konfirmoi angazhimin e qeverisë greke për zgjidhjen ligjore të kësaj çështje, duke zbatuar me reptësi ligjin. Ministra Meksi konfirmoi se do të ketë lehtësira për emigrantët shqiptar në Greqi, si dhe u shpreh se nuk është e vërtetë se ky shtet ka rinisur fushatën për kthimin e tyre në vendin tonë.